O mbyt stadiumi vëlla. Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show. Full, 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 full ship. Vetëm ship. Vetëm ship. Ej, shumë është interesante. Marash, kur ka ka shumë Eduard Rokitje në mision, kur fillon me kaq dinamikë emisioni, me kaq adrenalin, Elena, njerëzit thojnë këta, vlo, ja kanë putë ka e Lazarat, para se mi anisë emisioni. Mirëmbrëma, Elena. Mirëmbrëma, Altin, mirëmbrëma, Marash, mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma të gjithë shqiptarëve, anë mban diasporës shqiptare. Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve, anë mban treva shqiptare. Zoti ju rujt dhe ju bekof familjarisht të gjithëve. Edhe juve që s'na doni, edhe juve që na doni. E vazhdojmë të emision, mos u largoni nga ekrani, sepse do kemi një emision shumë interesant, shumë të mirë sonde, do e kemi këtë emision fund dhe kry, pothuajse politik. Pothuajse politik. Ne jemi neutral politikisht, realisht semi me asnjë lloj partie. E komentojmë, ndoshta privat, ndo një parti apo një person politikan. Mirë, por, si emision jemi neutral. Por, çfarë është rëndësishme? Mos u largoni, sepse unë kam zbuluar diçka shumë interesante. Kam zbuluar një shqiptar që pas ka një detyrë shumë të rëndësishme në shtetin Zviceran, dhe se kemi ditë. Unë e se kam ditë personalisht. Se ka ditë askush. Do kemi më vonë të ftuar Glauk Konjufcen e Zvicrës, kryetarin e parlamentit. Në fakt, përveç shakas, është një shqiptar shumë i suksesshëm dhe i arritshëm në një qytet të Zvicrës, në një komunë me 6200 banorë. Personazhi që do kemi të ftuar pastaj është kryetar i kuvendit të këtij qyteti, që do të themi pastaj kush është qyteti dhe kush është kantoni. Por përpara se të ftojmë atë, do kemi përsëri mysafir tjetër, një komshi timin në Lucern, i cili është her pas herë pjesë e Fallship Show, dhe ne e kemi thonë gjithmonë që Fallship Show është baza e shtëpisë diasporës, është baza e shqiptarëve diasporës, është baza e sukseseve të shqiptarëve diasporës. Do kemi punë me njerëz të mëdhenj, me njerëz të suksesshëm, me njerëz që ja vlen për t'i ftuar dhe për t'i promovuar në Fallship Show. Shtëpia diasporës është gjithmonë me juve, është gjithmonë pra jush, edhe sonde përpara se t'i ftojmë mysafirt, të falenderojmë pak sponsorët dhe partnerët tan. Faleminderit shumë Dakon Investment, Batsi Towers Ferizaj. Das Unternehmen Dakon Investment baut den prestigeträchtigen Geschäfts- und Wohnkomplex die beiden Hochhäuser Batsi Towers im Zentrum der Stadt Ferizaj. Die Wohnungen in den Batsi Towers sind die richtige Wahl und der richtige Ort für alle, die ein modernes und familiäres Leben führen möchten. Faleminderit shumë Dakon Investment. Ja, për shembull, marrësh një rast konkret me kë kemi punën. Vëllezit Viça, konkretisht Nazmi Viça, i cili ka ndërtuar këto që më nxjerr kifa këtu. Këto janë një pjesë që ka investuar në Ferizaj. Janë vëllezrit më të suksesshëm në Gjermani. Kur flasim vëllezrit më të suksesshëm në Gjermani, janë firma më e fuqishme në Gjermani që kanë arritë sukseset pa para. Na po një krenar. Meriton respekt kjo njëri. E di pse? A e di pse marrësh meriton respekt? Nazmi Viça, për shembull, dhe e njoh personalisht. Sepse është biznesi më i fuqishëm në Gjermani, i konkuron, kur thëmë më i fuqishëm, jo në mes shqiptarëve, vëlla. Edhe Gjermani t'i kalon. Pra janë një 5 kompani, si që ka Nazmiu, Vlezit Viça, por në ato 5 kompani që janë në Gjermani, ta janë më të fortit. Por pëse është i sukseshëm, pëse është i mirë? Kur jam dëgjuar me ta, më thalë tim kemi biznes vogël, më thalë e mund të vishë të shikosh. Pra, asë nuk u hapë, asë nuk u fry, i kishte mbi 300 sa punëtor, kishte miliarda pasuri bagera, ku diun gjitha këto, në firmën, në fabriken e ti, po ishte ashtë njëri i thjesht, ashtë njëri i mirë, ashtë njëri i përtoke, dhe ashtë njëri dashamir dhe respektu sa mla pa fjalë. Pra këta njerëz o i du, këta njerëz është, këta njerëz kam dëshirë të respektoj dhe t'i kemi gjithmonë edhe pranë vetës. Kush ka sukses të vërtet nuk ka nevoj me shitmen. E pra? Është karakteri që... Nazmi, Vlezit Viça, shumë falinderit që jeni me Fallship Show, shumë respekt, kullat e Batsit në mes Ferizajt, juftoj gjithve shqiptarëve diasporës, ferizajli, ku do që jeni në qovë se do një të ndjeni rahat, sinqerisht, e kemi thënë çdo javë, do të themi për çdo javë, që këto dy kulla kanë standardin më të lartë të ndërtimit, kanë sigurinë më të lartë të jetesës, kanë asistencen dhe shërbimin më të lartë dhe standardet më të mira super europiane në mes Ferizajt. Keni parkingje nën tokë, 4 kate, 5 kate parkingje nën tokë,
keni dyqane për të bler, keni banesa, mos ngroni sa nuk është vonë për të marrë banesën tuaj në mes Ferizajt të kullat e kullat e Bacit. Dakon Investment, një investim gigant. E them përsëri, du ta themi në çdo emision se kjo është shumë e rëndësishme. Më e rëndësishme se sa jeta nuk ka asgjë tjetër, më e rëndësishme se sa shëndeti dhe familja s'ka asgjë tjetër. Dy kullat e Bacit, larg qoftë në rast sismik, me ndodhë dhe në 9 balë, tërmet, ju bën balë dhe nuk ka problem, janë sigur ta. Unë po e dërgoj vizit kartën, ja ku e geni, kontaktoni, bleni, banesën tuaj të kullat e Bacit përmes bankës apo përmes keshit. Uop! Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Der Baukompleks Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan, auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Faleminderit shumë kompleksi Anesi. Në fshatin turistik në Makresh, ju ftoj gjithë Gjilanxhive. A ka Gjilanxhi në Zvicër apo jo? Më duket çdo shtëpi e Gjilanit e kanë nga një antar në Zvicër. Me okay. Sa di unë, krejt okay. Gjilani në Zvicër janë. Juftoj të bëjë një pjesë e fshatit turistik e kompleks Anesit, ku i keni 251 meter vill, jo vikendit, ola, vill, me pishin 29 meter katëror, me tok 800 meter katëror tok, me standardet më të larta zvicrane. I ka ndërtuar miku im Valon Ramushi, ja ku keni vizit kartën, bleni villën tuaj dhe knaqëni i shëjojnë i jetën. Bauer! Faleminderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und der Natur. Faleminderit shumë Berisha Group. O oh, King, ku je King, Berisha, ku je vla, ku je vla. Berisha Group, investitori më gjigant në Prishtinë, investitori që ndërton edhe në fushë Kosovë dhe në Viti, na jep mundësinë për të bler dyqane dhe banesa tona, edhe përmes bankës, por edhe sipas dëshirës tuaj. Me metra katërore sipas kërkesave tuaja, me pamje mahnitse dhe të shkëlqyer nga kodra, duke u parë gjithë qyteti i Prishtinës. Kështu që Berisha Group, faleminderit shumë që je partner me Folship Show-n. Ja ku keni vizitkartën, numrin e telefonit, gjitha kontaktet për ta bler banesën tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, die Experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Faleminderit shumë. Mbjellni flokët tuaja në Ozone Hair Clinic. E kemi thonë çdo javë, themi përsëri dhe do vazhdojmë ta themi çdo javë. Klinika më e mirë, më e suksesshme, me mjekët më të mirë, më të suksesshëm. Puna më e mirë, më e saktë dhe transplanti i flokëve më i suksesshëm dhe më i sigurt dhe më pa dhimbje, pa efekte anësore. Ozone Hair Clinic, ja ku keni. Whoop! Pau, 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 pau. Gëzuar me gjithë, kafe, muhabet, kafe pa si logo. Kafe pa logo, si në shpi. Po ku ka ma mirë zë mu, e, si në shpi e la. Ka ma mirë zë sa me kriju një ambjent familjar të mirë, mu ndje mirë, edhe me vazhdu me bo muhabet si me konë të doja në... Të doja... Në Gjilan. Në Ponesh. Në Gjilan. Kjo është koncepti këti emisionit. Me bo muhabet si... Kretë natyrshme, shlirshme, si mu konë shpi. Nësë dim me lecu edhe me bëbo gjona kësho të pa ashu. Ne dim me qenë transparent, me qenë vetvetja, autentik dhe pa. Me vazhdu për para. He, Kevin, që po ta mërmenja ty, drejtor? Që është të pasha? Vazhdojmë të ashtu me muhabetin edhe me suksesin. E kemi shqiptar i cili është i sukseshëm, ka qenë i sukseshëm në box edhe në kickbox. Pa. Tefik Bajrami është një... Djalë nga Podujeva i me vite në Zvicër në fakt dhe ka tentuar shpesh herë të fikë se dia ke fituar në herë se vazhdimisht dy herë ke fituar. Kandiduar. Atëherë, mos flasim më tepër. Tefik Bajrami ka nevojë për votat e shqiptarëve të Lucernit. Hajde Tefik, me Duart Rokitje, big up. Tefik Bajrami. Regjia të lutna, ma nxjerr flyerin, bravo. Faleminderit shumë. Ky është flyeri. Tefik, mirë se erën Fullship Show, se ka i herë nëjna të trullohu për i menta, jo kom pi kafe shumë, e prej kafës, një lojës me pi alkohol. Mirë se i gjitha, unë këtu vetë gjithar me knatësi. Po, shpia jo të ku, s'ka nevoj eqë me të ftu.
shtëpia e diasporës. Bravo. Të fik, mirë se erdhe edhe i herë përsëri. Tash realisht ne tetra jemi kurioztar me ditë pak më shumë përmes nesh, pastaj dinë edhe publiku dhe shikuesit ton. Në komunën Nemen je tu kandidu? Po. Hera tretë që po kandidon apo e dyta? Jo, në Emën është hera e parë për asamblen komunale. Për asamblen komunale. Po, në vjetë kanë kandiduar për asamblen kantonale. Kantonale. Po. E amolet kantonale apo komunale për me fitu? Komunale është pak më lehtë është po. Sa votat duan parafisisht? Pse që kanë dëgjuar dikon 2000. 2000 vota në Emën. Vjetë i kanë pasur 1000 vota. Mm-hmm. Kantonale? Po, abo, nimi i kam pas nga Emen. Ah, nga Emen i ki marrë nimi vota? E me brykë Emen, këtu e më bashkë. Okej, okay. E prej shqiptarve i ki marrë të vota atë frikë? Për gjithve. Okej. Okay. Po. E, sa herë ki e kandiduar për këtë postë? Dy herë apo tre? Dy herë. Po. Pra, vjetë kantonalia si vjetë komunalia. Po. Kur kanë më konë në zgjedhjet komunale? 28 prill është data e fundit. Nga tash 20 mund me votua. Po. Sepse plet votimet i kanë marrë në shtëpi, po. Do të thënë këtë ato shqiptarë. Kështu kanë përmes postë, po. Po, që i kanë, që hala s'kanë votu, që i kanë letrat në shtëpi, muin vetëm me shkruar emrin tan në listë po. Tefik Bajrami. Është lista e thot, është po. Një pletore, e në fund është lista e thot, quhet blanko liste mm-hmm. e atë me mush, për shembull, cilën parti don t'ia dash po. Votën, dimite për shembull, 3 lista 3 edhe 2 herë Tefik Bajrami edhe pastaj po, për shemb. Domethënë në listë aty secili ka mundësinë me shkruaj 2 herë emrin ton Tefik Bajrami. Për shemb. Po. A shumë lehtë me votu. Bukur, atëherë shqiptar të Emenit, ë, Emen, po, Emen, komplet. Emen Brykë, Emen. Emen Brykë dhe Emen. Po. Ka shumë shqiptar në fakt aty. Shumë po. Shumë ka shqiptar. Edhe çudi, un tash e kam marr listën e votuesve, do mund ka shumë shqiptar. E ke marr listën e votuesve? Po, po, po. A ke shku derën për shtëpi? A ke gjetë strategji ndryshe të fik më shku në derën për shtëpi me ardhur ku votën? Ëndër po jam duke. Se shqiptari nuk është problem, nuk është që s'do më ta dhon votën të fik. Thjesht përtojmë, e shohim, përtojmë e gjujmë. Kjo është ideja të shqiptarit. Vërtet, shumë. Ne nuk dimë bën ndryshime, ne edhe te vendet tona s'dimë bën ndryshime. Ne shpesh herë e shofim kush na pëlqen si figur, më shumë kush është vesh më bukur, ati japim votën, pra nuk e analizojmë shumë këtë pjesë. Edhe këtu shpesher gjuhen votat, shqiptarët s'mora votojnë shumë. Vitin e fundit unë kum votu kështu e kum marr kredit listat, edhe nuk e kum shyr partin, po vetëm a ka emrin shqiptar ajo, e kum marr listën e fundit edhe kredit emrin shqiptar i kum shkruaj. Edhe kum dhan. Jo gjithon votat. Secili shqiptar ja kum dhan votën. Po normal se është mirë se komunitet shqiptar ta kemi edhe përfaqësues edhe na duhet, në për institucione. Për shembull tash komuna Emën Brykë ka shumë shqiptar. Po. Edhe është mirë, domethënë është pozitive. Po pastaj kush është? Absolutisht. Po. E nëse fiton, duhen 2000 vota me fitu. Çfarë pozicioni ke aty tash ti dhe çfarë roli mund të kesh ti në atë komunë? Po ka shumë ka komisione, që për mund komisionet. Ato mund të jem dikon uthecës në një komision. Për shembull për arsim për çka do. Mhm. Edhe i di brengat më shumë të shqiptarëve për shembull, si që është që duhet të bëjmë më shumë është për integrim, të integruen më shumë shqiptarët. Në që aspekti mu integru shqiptarët? Të mësojnë për shembull gjuhën gjermane, edhe të ipen kurse falas, ka shumë gjëra për shembull. A ka kurse falas momentalisht? Janë disa të vogla, ka në qytetë Lucen, në Mbrëks në kam pa ende, për shembull, që mundër në më shku me bo kursin falas? Po. Të gjuhës? Të gjuhës. Okej. Okay. Këto janë ato pika që ti u aban të mundshme atyra, apo jo? Të mundshme, tash, unë do të insistoj, tash, sa vote mundshme është tjetër, tash, sa aprovote, po unë, për shembull, do të jem zëri i atyre, për shembull. Okej. Okay. Të fik, se realisht, në Zvicër, një politikan është me të ardhë keqë. Në krasim me një politikan në vendet tona. A ke prasysh? Ta shi shumë shqiptarë me ndojnë kur ta shofin flajerin këtu, janë mësu të politikanët e tanë, atje se ata që ndalin flajera janë miljardera vla, kanë eskordat, mercedesat, pare, lom. Këtu ndryshon, nuk është që një politikanë tu është i pasur ose ka një rokt madha apo diçka, pra edhe synime tua nuk janë për... Se do më hynë politikë se keme pas përfitimet në dhavë, ja, edhe keme... Jo, as pak. Këto
paga nëse hyja të paga është dikon 200 franka në muajt apo sa? 200 franka në muajt. Pra, sistemi civil. Prit ta thrandoj pak diamantin që aty në Nigju, edhe shumë shqiptar të tjerë. Atëherë, Tevfik Bajrami kërkon votat tuaja. Ju lutem shqiptarët e Emenbrook, Emen ku jeni, sepse Tevfiku fiton 200 frank muajt nëse fiton atë post. Pra imagjino. Imagjino. Është nga një anë bojnë edhe nërmës me tjetan votat, me të lovë, edhe mësë pasë asë i përfitim. Ashtë shumë keq ke punë, sepse ti mundohësht për shqiptarët, në fakt edhe në rezonin e bënë punë, po fitime për vetës ke fare. Politika më ka interesuar shumë herë, mm-hmm. E për të sy kam dashur ta provoj. Mm-hmm. Ja, por këtë rallë të fitosh, nuk do të lëshojmë pa fitu. Të shikojmë. Ja, këtë rallë do të lëshojmë pa fitu. Definitiv do të lëshojmë pa fitu. Marra shpol pak me ta e herë ti, se nështë ta dojnë aty ma shumë se mund. A shumë letë, e keni zarfën, e keni në shpi? Ju duhet a vetëm... ka shku zarfi akoma, po? Po, ka shku. Kam ri zarfi, okej? Okay? Ta e të në kaluar. Ju duhet vetëm një kimik, edhe faqja e fundi që ashtë është prast, dy herë me shkru hemnin të fik Bajrami, asë dy minuta nuk ju kushton, zarfën me marrë, edhe ashtë paparë më duket me qitë në post, zarfën me mshil, me qitë në post, ose në post, ose në atë në komuna, pra komuna, po, është të shpia komunës. Kutia po. Postare që është. A shumë letë edhe duhet pa tjetë me përkra shqiptartë që po angazhohen politikë, nuk më varet për partisë, si pas meje. Edhe nëse jam unë me një tjetër parti, kur e shoni shqiptarë që po angazhohet për parti ndimite, du me përkra këtë shqiptarë, se na duhet me pas sa ma shumë shqiptarë që na reprezentojnë në parlamentet e Zvicrës. Kështu që mos harroni, vota ju garë në shpi, nxjerrni zarfin, votojeni te fikun, edhe dërgojeni në posta apo te komuna që të fitoj 2000 vota. 2000 vota nuk janë pak. Në fakt nuk janë shumë, desha me thonë. A te fik? As pak nuk janë. Por nuk janë edhe shumë, në krahasim me sa shqiptar ka emeni dhe me mbryki, fjala. Sidomos në Zvicër, Zvicra quhet një vend demokratik direkt, që votohet për gjithë, për shumë çka. Por pjesëmarrja në zgjedhje shumë është e vogël. E vogël është. Shumë është e vogël. E pra, prandaj po them që është e vogël nga që i gjuajm. I hedhin, nuk e vlerësojnë shumë. Nuk kanë interes. Nuk kanë interes, bravo, kjo është e gjithë. Nuk po vujnë shumë, e kështu nuk kanë interes me ndryshu diçka në politikë. Si fitoj ky këtu smeret vesh. Jeta vazhdon me ankesa janë për shembull popullota, shumë ankohen, por nuk interesohen për me ndryshu diçka. Listë 3, ha? Po. Listë 3, Tevfik Bajrami, pra ti mundesh vetë tash me dhoni mesazh që mundën me votu. Ju nuk kam drejt kështu me thon direkt. Po, direkt, po. Direkt si drejt. Po. Vetëm na kena drejt për ty. Ne flasim për Tevfik. Votojeni. Votojeni Tevfik Bajramin posh. Mos ju shtin be. Se ju boj be në John Shtreta që s'keni ka shkoni që si votoni. Merrni ato vota, mos i shkyni, votojeni edhe hedhjani Tevfikut që të fitojnë këtë ball. Kush ka nevojë për asistencë, atëherë mund lirisht të lem rrugë të këtë kun. Asistencë, kanë krejt nevojë, krejt kanë marak me morë paka paka asistencë për besë. Asistencë, ndim për mbushën e formulara, apo që ka. Mendova mos në i pare, në i sa në vro. Mos kemi dhonë në i farë suve, në i farë... Krejt i kishë parë shqiptohat në suve, atë e bukur kom, te fikse. Kam dëshirë me fitu për besë këtë rallë. Faleminderit, ne jemi gjatë dhe kemi bisedë pak matë. Absolutisht, ne kemi bisedë në të fiku, njemi komshi, o vla, ne dukemi shimi shpesh, rrimi shpesh, bojmë mua betë shpesh, por për sëri, misësish për e u drejtojmë që ta votoni të fik Bajramin që ti fitoj votat. Faleminderit shumë të fik Bajramin, qovë se kene mesaj me dhonë për shikusit mundesh me dhonë. Shumë faleminderit, kush ka mundësi të kodërbonit që një shqiptar të hyjnë prapo të në komunën e Emen e Mbryk, atëre mund të keni mundësin të votoni, faleminderit shumë. A ka tjerë kandidat shqiptarë, më falë të fik? Ka në komunën e Lucernit? Ka, po. Ka shumë, e? Po. Ju, një me njërë tjetër, një kandidatet? Jo të gjithë. Jo të gjithë? Jo. Në partinë tonë dhe ka kandidat? Po, është një... Një fërni? Po, e kam parë njërë është një Gjini Fetia. Gjini Fetia, më duket është me prijarë shqiptare. Okej. Po. Po nuk e njeh domethënë. Vetëm pas themit po mendon se është. E kam parë një herë, më shumë jo, po. Okej. Okay. Ej, në këtë rast gjithë shqiptarët që kanë nevojë për vota në gjithë Zvicrën. Ne jemi për juve këtu non stop për ju suportuar, për të kërkuar votën. Kështu që Tevfik, dhe jep faleminderit shumë. Kërkojmë shumë suksese, vëlla. Faleminderit edhe juve që jepni
për parësi gjithë edhe personave edhe në politikë edhe në shumë gjëra tjera është për mirësardhje. Kur të fitosh, do na vish pastaj për sëri. Pa tjetër. Dakord? Faleminderit shumë, shumë respekt. Viral në gjitha rrjetet sociale të Big Bajramin me kërku votën me fitu. Faleminderit shumë me Eduard Turkiti e Big Up Fon Jonas. Faleminderit shumë të Fik Bajrami. Shumë faleminderit të Fik dhe shumë suksese me datën 28 prill. Pra javën tjetër janë votat që dy javë ju kanë ardhur në post, kështu që votojeni të Fik Bajramin emen dhe emen bryk. Ju lutem shumë votojeni mos i hedhni votat. 28 prill është dita e fundit. Absolutisht. Me votu mundi edhe më herët.